Rreth 507 mijë lekë të ri, një zhdëmi ekonomik që i shkaktuar buxhetit të shtetit vetëm për muajin në dhjetor 2013, nga futja në skemën e ndihmës ekonomike të rreth 162 familjeve të komunës Krahës të Pelen, të cilat në mënyrë të padrejtë kanë përfituar pagesat në mënyrë abuzive duke shkelur ligjin, vepër për të cilën kryetari i këshillit të kësaj komune, 15 anëtar të saj dhe administratori janë paditur penalisht për shpërdorim detyre dhe për dëmin financiar shkaktuar shtetit. Sipas drejtoreshës së shërbimit social shtetror në Gjirokastër Albana Allushi, të gjithë ata që kanë përfituar në mënyrë të padrejtë këtë shërbim janë të detyruar në bazë të ligjit të kthejnë shumën e përfituar padrejtësisht. Dy ditë më parë un kam depozituar në prokurorinë e rrethit të Gjirokastër një kallëzim për fillimin e ndjekjes penale për administratorin e ndihmës ekonomike të komunës Kras, Fitim Dulaj, dhe për antarët dhe kryetarin e këshillit të komunës Krasit, për sa i përket edhe problemeve që janë konstatuar gjatë muajit dhjetor nga inspektorët e drejtorisë rajonale të shërbimit social shtetëror. Ka mungesë të dokumenteve në dosjet e tyre, rezultojnë persona të cilët posedojnë automjete, duhet patjetër që të gjithë ata që kanë përfituar të kthejnë detyrimet e tyre, sepse këto janë lekët e shtetit dhe me lekët e shtetit askush nuk ka të drejtë abuzoj. I njëjti fenomen është konstatuar nga auditi edhe në Tepelen dhe Përmet. Në komunën Krahës janë trajtuar në kundërshtim me ligjin me ndihmë ekonomike 162 familje.